Ishte një ditë si gjithë të tjerat, derisa sytë i po shty, një shikim që më ndaloi kohën dhe zemra më tha, është ajo për ty. Nuk folëm shumë atë moment, po gjithçka u kuptu pa fjalë. Që nga ajo ditë në zemrën time ti ke mbet pa u nda. Filluam me pak biseda, me buzëqeshje çdo dit, pa e kuptu u bëm gjithçka, unë për ty, ti për mua drit. Rrugët tona u bashkuan si me qenë shkru në fat. Çdo hap që e bëm bashk na afroi edhe ma gjatë. Që nga ajo ditë që t'njoh, jeta ime mori kuptim. Me ty dua me kalu vitet, në gëzime, në çdo vështirësi, dorë për dore gjithë jetën, mos u ndajmë asnjëherë. Ti je arsyeja që buzëqesh dhe dashnia ime për ty s'ka fund kur. Kemi kalu ditë të mira, edhe momente jo aq lehtë, po çdo herë jemi kthye se dashnia jonë është e vërtet. Nuk kam nevoj për asgjë tjetër kur të kam ty në krah, se me ty çdo rrugë e jetës bëhet më e bukur pa u nda. Që nga ajo ditë që t'njoh, jeta ime mori kuptim. Me ty dua me i kalu vitet, në gëzime, në çdo vështirësi, dorë për dore gjithë jetën, mos u ndajmë asnjëherë. Ti je arsyeja që buzëqesh dhe dashnia ime për ty s'ka fund kur. Dhe në fund të çdo rrugë dua veç ty pranë, se që nga ajo ditë që të njoh, ti je gjithçka që kam.